Audio Jungle. Përshëndetje për të gjithë shikuesit e televizionit të DTV-s. Dhe mirë se po takohemi në Dita me ne me mua Benetën, ku besoj që do ndajmë një kohë shumë të bukur së bashku. E shikues të dashur, sot do flasim për diçka që nuk kemi folur më parë, për një produkt i cili shërben në humbjen e peshës, qoftë ata që dëshirojnë të humbin kilograma apo qoftë për humbjen e peshës sa i përket shëndetit, duke përfshirë hipertensionin, diabetin, gjendrat tiroide e të tjera. E ne për këtë do flasim me provuesin, po them kështu, të këtij produkti, i cili është një shqiptare që jeton dhe vepron në Turqi, po faktikisht është në lëvizje gjatë tërë kohës. Ne sot për këtë do bisedojmë me Betul Janovën dhe përkthyesin e saj Liridona Goleshen. Por para se të shkëputemi, dua të falenderoj dhe ata që përkujdesën për mua, GMF-shën, të cilët gjenden tek pallati i Rinisë. Ne shkëputemi për pak dhe rikthehemi me lidhje direkte me dy musafirët tona. Shikues të dashur, jemi rikthyer kështu tani në studio dhe siç ju tregova, në pamundësi për me qenë në studion tonë sot me mua në lidhje direkte janë Betyli dhe Liridona. Të nderuara, përshëndetje dhe mirë se ardhat. Liridona, po më dëgjon? Po. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni pjesë e jona sot. Përshëndetje dhe juve faleminderit juve për ftesën. Një falenderim kështu pudojmë edhe për Betylin, që është pjesë jona dhe ajo sot është ta e kemi mundu pak, po faleminderit prapë. Çok teşekkür ederiz bize katın dığın için. Belki biraz yorduk seni ama çok teşekkür ediyoruz. Biz çok teşekkür ederiz. Faleminderit juve për ftesën. Fillimisht, unë ju tregova shikuesve para prakisht çka kemi bisedu, po po du me fillu nështë ta një përkufizim për me ditë sakt, sepse ne fjallin dietë dëgjojmë gjithë detë. Po, ndështë ta sakt nuk e dim se çka është dieta. Ben şimdi az çok söyledim izleyicilerimize ne konu hakkında konuşacağımızı, diyet hakkında. Ama hepimiz diyet tam anlamını bilmediğimiz için bir toparlama yapacağız. Aslında bizim istediğimiz ürünlerimizi kullanırken diyet ya da spor değil. Ajo që ka na dojmë do me thonë gjatë produkteve, gjatë përdorimit të produkteve tona, nuk kërkohet dieta apo sporti. Çünkü bütün kadınların genel sorunu diyet yapamamak. Yani bugün başlayıp yarın akşam bırakmak gibi. Sepse gjithë problemet e femnat është shkaku që nuk po mundemi me e përdorë, do me thonë me mbaj dietën, sot fillojmë edhe nesër e lojmë. Për atë arsye është e ka produktin. Ben evet diyetisyen ve nutricionistim ama bu süreçte kadınlar için ne yapabilirim diye düşündüm ve bizim için faydalı olan tek şey diyet yapmadan kilo verdirecek etkili bir çözümdü. Bunu da Betox'ta zaten bulduk. Unë jam dietologe, por gjithmonë kam menduar se çka mund të më bëjë diçka më shumë edhe më pak më të lehtë me bëu për femnat. Edhe në bazë të saj e kam gjetë domethënë produktin Betox, edhe kemi bërë zgjidhjen për me humbë kilogram pa dietë dhe pa sport. Tash po do mundoj pak këto të kjo pjesa, me qenë se vetëm e filloj e para kështu na i priu Betyle. Sa është e rëndësishme në është ta me e ditë me konsumu Betoxin? Ürün kullanışı ne kadar önemlidir? Ürünü düzenli olarak kullanmak çok önemli. Bu nedenle biz ürünü alan herkese zaten söylüyoruz. İçerisinden ürünün kartlar çıkıyor. Bu kartlardan bize ulaşın ve birlikte kullanalım. Çünkü düzenli kullanım ve su tüketme miktarı çok önemli. Është shumë e rëndësishme përdorimi i produktit me rregull, për atë arsye edhe në momentin që domethënë dërgojmë produktin, brenda produktit, brenda produkteve dal kartela që domethënë i shkruajmë numrat ton, edhe gjithmonë mundin me na kontaktu klientat ton për përdorim të produktit. E dim që ka shumë produkte faktikisht në përgjithësi, kështu që janë për dobësim, të cilat kanë edhe efekte anësore, po sa i përket Betoxit. Ka Betoxi efekte anësore apo jo? Çok ürün var böyle zayıflatan burada ve bildiğimiz gibi çok yan etkileri oluyor. Şimdi Betox'un yan etkileri var mı? Varsa da ne?
Şöyle, evet, piyasada birçok ürün var ve bu nedenle en iyisini yapmak zorundaydım. Çünkü ben hem Arnavut'um hem inatçıyım bu nedenle de. O yüzden en güzelini yapmamız gerekiyordu. Tabii ki yan etkileri var mı? Şöyle, 19 yaşında oğlum var. Ben oğluma ürünümü güvenle kullandırıyorum. Kız kardeşime, anneme, kendim, yani hayatımdaki en önemli kişilere bu ürünü rahatlıkla kullandırdığım için öncelikle kötü bir yan etkisi asla yok. Ama bazı kişilerde yemek yememeye bağlı olarak tabii ki kabızlık şikayeti alıyoruz. Me që po thot jam shqiptare dhe jam pak inaqore, e di që në tre ka pas shumë do më thonë pe këtyne produkteve që kanë pas shumë efekt anësore, une më ka doash pa tjetër me bu diqka më të mirën prej atyne produkteve. Kështu që edhe e kom arrit me bu më të mirën, me që edhe gjalli jam 19 vjeq, nona, motra, gjithashtu e përdorim me plët besim, për arsye se nuk ka efekt anësore. I vetëm efekt anësore që ka mundet me qenë është përshkak se humbet oreksi dhe mundet me u bu kapsë. Bunun da formülünü şöyle buluyoruz. Bu şekilde yemek yenmediği için kabızlık sorunu yaşanıyor. Bu kişiler bize ulaştığında bizim artık bununla alakalı bilgimizin çok fazla olduğu için onlara ne yapması gerektiğini anlatıyoruz. İşte yoğurt tüketmeleri gerekiyor diyoruz. İşte Türk kahvesi öneriyoruz veya işte kayısı yemelerini söylüyoruz gibi. Yani bu tarz şikayeti olanlar kesinlikle bize ulaşıyorlar. Zaten bizim ürünümüzde şu yok. Biz ürünü sattık ve bitti diye bir şey yok. Amacım kesinlikle para kazanmak değil. Tabii ki kazanmak önemli bir şey ama benim asıl amacım adımızı, markamızı duyurmaktı. Bunda da bayağı başarılı olduk. Almanya'da, İsviçre'de, Tiran'da, Üsküp'te, Kosova'da, Priştine'de, pardon. İşte Türkiye'de birçok yerde artık ürün hızla yayılıyor. Benim için de en önemli olan şey zaten markanın daha da büyümesi. Bu süreçte bir kişiyi bile memnun etmeden ayırmamaya çalışıyorum. Me që qëllimi im kryesor nuk ka qenë vetëm fitimi, po me ndihmu femnave dhe mi gjetë zgjidhje për dobësim. Normalisht të gjithë kemi qenë me fitu, mirë po qëllimisht ka qenë qëllimi për me undua klientët të kënaqun. Për atë arsye, në moment që klienti për shembull ka problem i botë, problemi i kapsit, neve gjithmonë jemi në kontakt me klientët dhe i tregojmë se çka mundet me përdorur, për shembull mundet me përdor kajsi, mundet me përdor jogurt, në mënyrë që me parandalu kapslëkun. Për atë arsye po thot me që kemi pas dëshirë me pas gjithmonë kontakt me klientët edhe me qenë klientët të kënaqur me produktin, atëherë jemi shpëndohen në Zvicër, në Gjermani, në Shqipëri dhe në Kosovë, e kështu tutje po shkon me radhë, produkti duke u shpëndohen. Para se me vazhdu, Jeridona, nëse ka mundësi me thonë Betylit me e ndregullu prap telefonin. Telefonin në bita dyzelë të bilirë mësën? Sëpse ka prejkë funksionin autoritet në doko të dhe poj rotullohet ashtu kamera. Mirosh? A është në regull regjia? Po regjia po më njoftojnë që është në regull tash. Tamam. Po du më ndalë të Betyli, e përmendi fillimi që ka posë qef me posë ditë shka të shëndeshme, që s'ka nevoj për sport dhe për dieta, po që shikarit ideja për me bu një produkt të tilë? Sen söylediğin gibi yeni bir şey, güzel bir şey yapmak istediniz. Kadınlara yardım etmek için kolay bir diyet, yani zayıflama bir kolaylığı versin diye. Bu nereden geldi? Bu şuradan geldi. Hayatım boyunca hep börek, mantı, işte tatlı yiyen biriydim. Bunun da bir formülü olmalıydı. Yani bir yerde bir şeyin canımı istetmemesi gerekiyordu. Ben zannediyordum ki ben Arnavut'um, işte iri bir kadınım, yapılıyım. Bu nedenle de topluyum. Yani şişman değil ama evran devran, işte balık etli bir kadınım zannediyordum. Une me që ka i kam qenë një konsumuse e brumit, flijave, börekut, e gjonave të tila, kam pas dëshirë gjithmonë me pas diçka dhe kam mendu gjithë që duhet të ketë diçka në mënyrë që me mahum poreksin e këtyne, ose të paktën mos me mbo dam në trup ato. Dhe me që kam mendu se jam shqiptare dhe jam pak ma e gjonë, si kur fizionomi, atëherë jam karon të bend ndërmend kjo. Zannettiğim gibi değilmiş. Sadece bu ürünü bulduktan sonra istediğim her şeyi yiyip nasıl kilo vereceğimi öğrendim. Bu süreçteki tek şeyin bizim için en önemli olan hem evet ürünü kullanırken ürünün etkisi suyla birleşiyor.
Bu süreçte yaklaşık 3,5-4 litre yakın su tüketilmesini öneriyoruz. Sonrasında dilediğimiz her şeyi tüketmemizde izin var. Edhe unë momentin që e komendu se duhet ketë diçka lidhje me këto, do me thonë me ngron edhe mos me ndiku në kilogram, atëherë kom gjithë produktin edhe kom fillu me to edhe kom pa do me thonë rezultatin, do me thonë në mundem me hangër gjithë shka, mirë po nuk do të ketë ndikim në kilogram. Normalisht produkti funksionon me ujë. Minimum 3 ose 4 litra në ditë duhet të konsumohet ujë në mënyrë që toksinat e shkrira nga produkti të dalin përmes ujit. Bunun haricinde de ben zaten ofise gelenlere kendi diyet listelerimi de veriyorum. Ama bunlara zaten gerek kalmıyor. Benim en istediğim şey şuydu. Kadınların hem mutlu olması ve kendi bütçelerini de açıkçası kazanması. Ürünü çıkartırken kafamda olan şey şuydu. Ben hiçbir kadını kocasının eline muhtaç bırakmayacağım. Gerekirse bayilik vereceğim, gerekirse ürün vereceğim satması için. Herkesin kendi parasını kazanması için bir şey üretmek istedim. Allah da burada bana yardım etti. Ürün çok güzel, güzel de yayılıyoruz. Përveç kësaj, unë e kam edhe, do me thonë, kur vinë klinik klientat për me unjoftu lidhe me produktin, atëherë i kam edhe listat e dietave. Mirë po ajo nuk është që duhet shumë, vetëm se kur do me pas kujdes ma shumë për organizmin e vetë. Kur ka fillu produkti mu prodhu, ideja ime e para dhe ma e rëndësishme ka qenë çdo femër të jetë e lumtur me trupin edhe fizionomin e vetë, për ndryshe dhe çdo femër të ketë mundësi me fitu. Momentin që janë prodhu do me thonë produktet, unë e kam fillu me shpëndoa në të gjitha këtu jashtë femnat që munden me punu edhe me pas gjithmonë edhe fitimin e vetë edhe të me qenë të lumtura me fizionomin e vetë. Tash po do mundoj pak edhe tek një pjesë tjetër. Sa e ka një prit me qenë se betyli është në lëvizje gjatë tërkohës në Kosovë dhe në Turki. Sa e ka një prit shqiptarët e Kosovës këtë produkt? Po dhe në përgjithësi këtë shqiptarët në për diaspor, sepse e përmendit që është vetëm në vetë dhe të ndryshme të Evropës. Senin bildiğimiz göre hem Kosova'ya hem Türkiye'ye çok gidişin gelişin oluyor. İlk evet. Geldiğinde nasıl beklediler? Bu ürünü nasıl beklediler Arnavutlar? Nasıl geldi? Ürünü şöyle getirdiğimizde sen çok iyi biliyorsun ki zaten ilk başta ürünü herkese gösterebilmek çok önemliydi bizim için. Bu süreçte biz Lidon'la birlikte kafa kafaya gerçekten çok çalıştık. Kimsenin bilmediği bir şeyi getirdik çünkü. Ve bunun iyi olduğunu biz biliyorduk. Almanya'da satışı vardı, Türkiye'de çok fazla satışı vardı ama Kosova'ya bunu tabii ki tanıtmak zorundaydık. Bu süreçte aslında yeterince bütçemiz de yoktu. Daha ufak adımlarla ilerlemek zorundaydık. Sonrasında ürünümüz artık, hatta biz ilk başlarda ürünü birilerine vermek için, satmak için hani alıp deneyin. Gerçi şu an hala devam ediyor. Dördüncü gün iade şansınız var diye devam ettik. Üründen çok emindik. İlk kilo verenlerimiz, işte Priştine'de ilk güzel kilo vermeye başlayan kişilerden sonra zaten reklam hızla büyümeye ve yayılmaya başladı. Bu yüzden büyük büyük reklamlara ihtiyaç duymadım hiçbir zaman. Fillimisht normal, fillimit i kemi pas moha pa pak ma të vogla, se kemi pru diçka që nuk ka qenë njoft në për Kosovën, diçka që do me thonë ka me qenë sigurt efektive, për atë arsye dhe kemi bo, do me thonë, deri në ditën e tretë garancionin, që në momentin që deri në ditën e tretë nuk ndalet oriksi i klientit, mundet me këty produktin dhe t'i kthehen mjetet prapa. Për atë arsye, do me thonë atëherë ka qenë, do me thonë edhe në Turqi, edhe në Gjermani, shqitjet mirë, po në Kosovë ka qenë pak ma e pak, shkaku që ka dollë diçka e re. Edhe kemi bo, do me thonë, klientat e ri, edhe momentin që kanë pas ata efekte dhe kanë pas, ne kemi pas, do me thonë, fotot e ato, ato kanë qenë reklama ma e mirë për neve, për atë arsye nuk e kam njitë nevojshme me bona e reklam shumë të madhe lidhe me produktin tonë. İlk başta bizi kabul etmeleri biraz zor oldu ama sonradan benim de annemin ve babamın Kosovalı olduğunu, işte orada doğduklarını falan öğrendikten sonra, artık zaman geçtikten sonra benim onlardan sizden olduğumu anlayınca tabii ki artık bana ve ürünüme daha sıcak bakmaya başladılar. Şimdi zaten peşinde de çok fazla arkadaşım, eşim, dostum var çok şükür. Artık her şey daha hızlı ve daha güzel ilerliyor. Ka qenë pak e zoshme për arsye se deri sa e kam, do me thonë, e kam vërtetu tek në Kosovë që one jam me prejardje dhe me rënjë, do me thonë, shqiptare, e kam nanën edhe babën të vendlindjes atyre,
Edhe momentin që e kanë kuptu e kanë marrë fillimisht besimin të konë klientët, pastaj edhe të produkti, pastaj nuk kemi po asë produkti për shikje. A, po du mund dojt pak edhe të këtu lojet e dietave faktikisht, a, të dietat që personat kanë dëshirë veç se me hu pesh, me hu kilogram të te për të datu, që ndërshëta janë të detyru me imbajt për shkak të hipertensionit, për shkak të diabetit, a dalon mënyra e përdorimit apo është e njëjtë? Şimdi şeker hastalığı, tansiyon hastalığı falan oluyor. Şimdi ürünlerin başka kullanılış şekli var mı? Başka liste var mı? Yoksa aynı mı? Şöyle biz herkese göre, ürünü alan her kişiye göre özel birebir anlatıyoruz. Diyoruz ki atıyorum şeker hastası sabah ilacını içmesi gerekiyorsa onun programına göre ayarlıyoruz. İşte veya tansiyon hastası içme şeklini ona göre ayarlıyoruz. Tiroid, guatr, Hashimoto hastalarının içme şekillerini biz onlara birebir olarak ayarlıyoruz. Bu yüzden zaten herkese diyoruz ki ürünü aldığınızda diyelim ki farklı bir bayiden, işte farklı bir şehirden aldınız, hiç önemli değil. Bize muhakkak ulaşın. Bu süreçte beraber devam edelim. Çünkü bu süreçte gerçekten ürünün kullanımı çok önemli. Mesela bir şeker hastası insülinini vuruyorsa eğer, insülinini vurduktan yaklaşık işte biz 2 ya da 3 saat sonra ürünü içiriyoruz gibi. Shumë e nevojshme përdorimi, do me thonë edhe shumë e rëndësishme përdorimi në momentin që ka në ndonjë qëtësim shëndetësor, si kur shëqeri, tensioni, apo gjandra tiroide, edhe në varsisht prej shqetësimit shëndetësori, jo apim do me thonë, si përdorimin, si duhet të përdoret, për shembull nëse ka sëmundje në sheqere dhe është në insulin, ne bejapim përdorimet pas 3 orë, 2 ose 3 orë që ka marrë insulinën. Personi, çfarë do, ku do që të merë produkte, në çfarë qyteti do që e merë ose shteti, ne ve gjithë mojnë i thonë, do me thonë klientit me qenë kontakt me neve, në mënyrë që të përcjellë gjendja edhe e si përshkon procesi. Betyli përmendi më herët edhe ushqime që thëtë qka dhe që konsumoj qoftë broma apo diçka që është pak me rëndë, nuk është që më bëndëm. A nuk dhët me i posë fare, kështu përthëm në konsiderat ushqime gjatë pirje së betokset, me vazhdu me hangër që shkemi hangër njëjtë? Sen da önce ben istediğim şeyi yedim ve kilo almam dedin. Şimdi hiç bizim yemek şey, sorunumuz olmayacak mı? Ne istersek yiyeceğiz ve kilo almayacağız. Şöyle ilk süreçte kiloyu vermek için kiloyu verene kadar kesinlikle tabii ki çok fazla yağlı ya da hamur tüketmiyoruz. Fakat kiloyu verdikten sonra bir yoyo etkisi yok. Yani verdiğimiz kiloyu tekrar hemen geri almıyoruz. Bunun için de ne yapıyorum? Günde en az bir ya da iki betoks kullanıyorum. Bu süreçte canım ne istiyor? Mantı yemek mi? Ki sen çok iyi biliyorsun. Gün boyu fırınların önünde geziyorum. En azından bir kapsül ya da bir çay, o gün ne içebiliyorsam ya da bir kahve tüketiyorum. Sonrasında dilediğim yemeği yiyorum. Kjo çështje është në këtë mënyrë. Derisa të merë, do me thonë, kilogramin të fiton arritjen që ke dëshiru me arrit, normalisht duhet me pas pak kujdes në ushqim. Mirë po në momentin që bjen në kilogramin e arrit, kilogramin e duhur që ke dëshiru, atëherë mundesh një ose dy betoksa me i përdorë në ditë edhe mundesh me hangër pa problem se çfarë të dush. Ama fillimet e saj, derisa të mbrin në arritjen qëllimin e kilogrameve, duhet me pas pak kujdes. Do me thonë për krejt neve që jemi me rak, shu se dhëmë si Betyli jemi me rak në brumëra, ashtë në pia të ndryshme, shu që me betoks nuk pas ka nevoj me indojt fara. Yani biz hepimiz yani hamurcu olduğumuz her kimse her şeyi yiyebiliyoruz ve zayıflıyoruz. Yani evet bu şekilde söyleyebiliyoruz çünkü yağı hiç kana karıştırmadan direkt vücuttan atma özelliği var. Po mundemi me thonë këtë gjak tim, sepse pa e përzi gjakun me yndyrna, yndyrnat i qetë me njëherë jashtë. Tash, po du me pyte dhe diçka përmendi që njëni prej efekteve ansore mund me qenë edhe caps lock, po personat që ndoshta kanë probleme vetëm me caps lock, a duhet me përdor diçka tjetër ekstra? Sen daha önce kabız yan etkisi olabilir dedin. Bundan başka bir şey ekstra kullanacak mı kabız olanlar yoksa yok mu?
Yani bundan ekstra bir şey değil. Sadece bu süreçte yemek yememeye bağlı olarak kabızlık yaşayabiliyoruz. Yani yemek tüketmedikleri için, canları ürünü içtiğinde bir şey istemediği için bu süreçte atıyorum 10 kişiden ikisinde şikayet alabiliyoruz. Biz de onlara ne yapması gerektiğini söylüyoruz. Sıvıyı yükseltmelerini, işte dediğimiz gibi yoğurt tüketmelerini veya bizim onlara önereceğimiz diyet listesi verip bu şekilde daha rahat çıkmalarını sağlıyoruz. Zaten yaklaşık bir 10-15 gün içinde metabolizma alışmış oluyor. Sice taša da maharet, që jo qështje ka të slëkutën do të prej humbje së të rikësit. Momentin që e pim produktin atar o rikësit dhe të nalët dhe organizme e preqa të ushqim që e ka marë dhe maharet dhe ti nuk ja jetë. Për atë arsye ndodhe dhe ka të slëku. Jo kjo ndodhe të gjithë, po marim shambull prej 10 persona, 2 persona mundin më uanku. Mirë po neve jemi non-stop në kontakt me klientët tonë edhe japim listën apo qëfar duhet përdorur, i thojmë langur me shpështu ma shumë edhe në basë sajmë pas 15 ditë organizme edhe ashtu mësohet me ato reks që e ka marë prej produktit edhe gjithë shka këtë në normalitet. E përmendi betyri di shka që ka pas qef që gjitha grat me u dogë të bukura, po një kësisht e dim që faktikisht nëse nuk jemi të kënaqur me trupin tonë, dikojnë edhe në shëndetin mendor. Cilat kanë qenë ato komentet që i ka marrë Betyli prej klientëve të saj në lidhje me produktin pas rezultatit të mirë të cilin e kam pas? E sen daha önce kadının mutlu olmasını, fiziğin güzel olmasını istediğim için bu yola başvurdum dedin. Şimdi sen çünkü fizik kötü olunca direkt psikolojiye de yansıyor. Ne gibi bir yorumlar aldın sen bu konular hakkında zayıfladıkları zaman? Zaten bize ulaşan birçok danışanımız var bu süreçte. Ben şimdi Arnavut çayı yanımdaki insanlarla biraz konuşuyorum. Tabii ki biraz sempatik oluyor, anlıyorlar. Ben sizin söylediğiniz her şeyi anlıyorum ama yeterince düzgün çeviremiyorum. Ama bize birebir gelenlerle tatlı sohbet halinde onların ne kadar mutlu olduklarını görebiliyorum. Bir danışanımız vardı hatta, sanırım Ferizay'daydı. Artık eşi asla ona ürün almasına izin vermiyordu. Para da vermiyormuş bu yüzden. Ben de dedim ki o zaman şöyle yapalım. Eşinden para istemeyelim. Ben sana ürünü göndereyim. Sen kullanıp da kilo vermeye başlarsan, benim ödememi yaparsan bu sana kalmış bir şey dedim. Ama dedim eğer ki zayıflarsan aynı ayda, ben de eşinden bir tepsi fulya istiyorum dedim. Hatta böyle bir makaramız vardı, çok güldük. Danışanımız aynı ay içinde, ismi şu an hani versek çok iyi olmaz diye düşünüyorum ama 12 kilodan fazla bir kilo verdi ve yaklaşık 10-11 kilosu yağdan kayıptı. Bu nedenle bize geri dönüşler hep çok güzel. Sayfamızda izin verip paylaştığımız olan danışanlar kadar paylaşamadıklarımız da var tabii ki. Çünkü kullanan birçok doktorumuz var bu süreçte. İşte belediyede çalışan, mahkemede çalışan birçok güzel kadınla buluştum Kosova'da. Ve satışlarımız da çok güzel gidiyor. Yani önemli olan insanların bize burada güvenmesi zaten. O güveni aldıktan sonra her şey çok harika şekilde devam ediyor. Zaten en güzeli de aynaya baktıklarında kendilerini mutlu ve güzel görmeleri oluyor. Çünkü gerçekten kilo vermek insana çok iyi hissettiren ve kadın olduğunu farkına varıp aynalarla barışmasını sağlıyor. Siçë thashë edhe më herët, për mua rëndësishme ka qenë fillimisht besimin me pas klientët, ndaj meje, pastaj edhe ndaj produktit. Unë mëj me specifiku një rast e kemi pas në Ferizaj, e cila ka shku në stop në faqe, që nuk është etike me përmend emrin. Nuk po munde me marë produktin shkaku që nuk po më jep burri, nuk po më lejon me përdor produktin, edhe të njëjtën kohë nuk po më jep të hollat me marë produktin. Edhe unë në basë caj për thote e kom marë, do me thoni kom të regu klientës, unë po ta dërgoj produktin, nëse brenda një muje të keme 1 kilogram, unë nuk pëtu asë pages, asë kur gjumë, momentin që keme pas humbje të kilogramve, du një tepsi fli. Edhe ajo brenda mujet ka humbë 12 kilogram, 11 për të në kanë qenë prej ndyrnave dhe ka qenë shumë e knoqën, për që ajo që do me thonë është e rëndësishme është që femna me u pajtu me pasqyrën edhe personin që eshe në pasqyrën. Ka shumë komente që mundemi edhe kemi leje për klienteve me postu, po kemi edhe shumë prej e tyne që nuk mundemi me i postu.
Aslında buradaki en güzel şey biz betokslarla şunu yapıyoruz. Herkesin ya sen kilo veremezsin zaten diyenlere diyenlerin karşısına aslında inatla geçmiş oluyoruz. Çünkü evet ürünün yemek yedirmeme özelliği var, yağ yakma özelliği var ama bunun yanında tabii ki bizim de biraz desteğimizle şey istemiyor bu süreçte betoksları, kahveyi, çayı ya da kapsülü kullanırken. Bu süreçte biz de kendimize biraz destek oluyoruz. Aynı ay içinde çok güzel kilo kayıpları sağlayarak yeni bir bizle aynada tanışıyoruz. O siçë thashë dhe ma herët, unë për mua është e rëndësishme me po femna vetën në pasqyrë dhe me qenë e pajtume me personin që përshën në pasqyrë, edhe unë kom pas shumë i natë me persona që kanë thonë ti nuk ke shanca me humb kilogram ose me rënë në kilogramin që dëshiron, edhe në basë të sajmë kanë shkuar rritjet shumë shumë ma mirë dhe që shkam dëshiru. Yani burada yine biz Arnavut kadınlarının inatı ortaya giriyor. İnat yaparak prap në çështje po hyn inati shqiptarve. Evet, biz yaparız diyoruz ve yapıyoruz gerçekten. Na po thonë që mundemi me arrit dhe po arritim. Po do më pyet Betylin çu shkan çin ato ndjesit e tua personalisht kur ke po rezultate aq të mira dhe ko marrë dhe ke edhe komente aq të mira prej klientave. Bu yorumları ve bu güzel olan, başarılı olan kadınları görünce senin hislerin neydi? Ben zaten ilk başta Türkiye'de başlayıp sonra Almanya'da bu kadar fazla kilo kayıplarını gördükten sonra zaten önce kendim, sonra işte en yakınım, kardeşim, oğlum, işte bilmem ne, en yakın arkadaşlarım derken biz sonuçlarımız hep çok güzeldi. Zaten Kosova'ya gelirken de bu sonuçların böyle olacağından biz emindik. Ama tabii ki orada da betoks sayesinde kadınların mutlu olduğunu görmek beni daha da mutlu ediyor. Dediğim gibi işte burada hep inat ortaya giriyor. Biz başaracağız deyip de kadın olarak bence başaramayacağımız hiçbir şey yok. Ve demin de söylediğim gibi bunu kurarken birçok kadına nasıl iş kapısı olurum diye düşündüm. Ki Türkiye'de şu an 5 tane, Kosova'da 4 tane, Almanya'da da 2 tane birlikte devam ettiğimiz asistanlarım, kardeşlerim var. Böyle baktığımızda bir ben gibi gözüksem de asla bu benim yalnız başıma yapabildiğim bir şey değil. Yaklaşık 11-12 asistanla beraber devam edip işte her ülkenin hangi dilse burada nasıl sen benim elim kolum her şeyim sen, işte Türkiye'de de öyle kardeşlerim, Almanya'da da aynı şekil bir sürü yardımcım var. Yani siz olmasanız zaten ben bu mutluluğu kimseye aksedemem. Unë prapo më duhet me shti në çështje që femna kur të kapë inatin e suksesit, gjithmonë ko me arritë suksesin që e dëshiron. Unë në Turqi dhe në Gjermani vetë se i kam pas shqitje, se kam fillu prej vetës me e përdor produktin dhe pastaj me shpëndoa në sëpari në rritin teme dhe pastaj me shpëndoa në bandet tjera. Po në Kosovë momentin që e kom pa që ka shqitje dhe komente shumë të mira, arritje shumë të mira pe klienteve, atëherë normalisht jam ndi shumë mirë. Mirë po në nuk mundem me thonë që e kom bo këtë arritje veç vetë, sepse unë si tash edhe ma herët, produkti momentin që ka hynë në prodhem, i vetë mja gjatë që ka qenë në kokën time, ka qenë si me i ljumë të ru femnat edhe me ju hapë një derë të punës, po ashtu i kam dikon 11 apo 12 asistente në shtete të ndryshme që me to e kemi rrit do me thonë gjithmonë betoksin edhe e kemi dëqup për para. Yani bu da demek oluyor ki işte biz hem birlikte asistanlık yapan kişilerle birlikte güzel yol alıp birilerine iş imkanı oluyoruz. Ve ev hanımlarına da aynı şekilde söylüyoruz. Betoksu satmak isteyen herkes satabilir çünkü biz etkisinden çok eminiz. Herkes kendi parasını kazanabilir. Ve onun harici de kilo verdirdiğimiz kişilerin mutluluğunu görüyoruz. Yani buradaki betoksun tek amacı kim ne kadar mutlu edilebilir? Tabii ki bu mutlulukların hepsi bana da yansıyor. Bu nedenle tabii ki siz mutlu, ben daha mutlu oluyorum. Çalimi betoksit është në çdo mënyrë si me boni, femën të lumtur, po ashtu edhe si me pas punë, si kur me hub kilogram, si me pas, si gjithasht edhe ma herët, me pas vetën, mu pajtu me vetën në pasqyre, me anë saj gjithmonë do me thonë si tjetë ambise, apo tjetë diçka tjetë, onë gjithmonë jam hapsirë për me e shqit betoksin në mënyrë që momentin që janë të tjerët, klientët e lumtur, shqitëse të lumtur atëherë dhe kjo ndikon edhe të lumturia ime.
E përmendi që e ka përdur, e përdur faktikisht edhe vllau vet. Sa është numri ose kërkesat për higjienisë maskullore? Sen daha önce oğlun da kullandığını söyledin. Şey bilmek istiyorum, ne kadar erkek istiyorlar? Erkeklerin ne kadar isteği var bu ürün hakkında? Erkeklerin aslında ürüne çok fazla isteği var. Hem birebir diyetisyenlik almak istiyorlar, hem de ürünü tanımak istiyorlar aslında. Çünkü ne olduğunu tam anlamıyorlar. Diyet ya da spor yapmadanın ne olduğunu çözemiyorlar. Ama erkekler her konuda şanslı olduğu gibi Betox'u kullanırken de şanslılar. Çünkü metabolizmaları hızlı çalıştığı için erkekler kadınlardan çok daha fazla kilo kaybediyor. Gjithmonë janë njëha përpara meshkujt për njëve edhe në këtë rast janë njëha përpara sepse ka shumë që kërkojnë edhe që dojnë me ditë kanë qef me pas informacion meshkujt dhe produktit se ju dojnë me ditë hapsirën e fjallës me hum kilogram pa dietë. Po edhe në këtë rast meshkujt janë gjithmonë një hap më përpara se kanë organizmin më shpejt dhe humbin shumë më shpejt dhe shumë më shumë kilogram se na femna. I përmendi që ka një mbiz asistenti në vendet të ndryshme të shteteve kështu, cili vend po kryeson betyl momentalisht me shqitjen e produktet? Bazı ülkelerde çalıştığını dedin. Asistanların olduğunu. Şu an hangi yer en çok satış yapıyor? Hangi yerde daha çok tanınıyor? Yani normal olarak Türkiye'nin nüfusu çok fazla olduğu için şu anki en büyük satış mecburen Türkiye'de. Çünkü që pasi që populata e Turqisë është më e madhe, dhe për atë arsye për momentin e kemi shiqen më të madhe në Turqi. Ama ikinci olarak Kosova'da devam ediyoruz. Ama në rat të dytë është Kosova me shiqje. Sonrasında Almanya'ya nakliyemiz biraz daha zorunlu zor olduğu için oradaki tabii ki satış mecburen biraz daha düşük olmak zorunda. Oradaki kişiler daha çok sıra bekliyorlar. İşte ürünleri bittiğinde hemen tedarik edemiyoruz da işte bir 10 gün sonra tedarik ediyoruz gibi. Ama buradaki en şanslı kesim Kosova oluyor tabii ki. Zaten ürünleri airport yoluyla, hava yoluyla geçiriyoruz ve oradaki bütün analizleri, her şeyi yapılıyor. Çünkü hava yoluyla geçtiği için orada yaklaşık işte analizi için bir hafta 10 gün ürünlerim tutuluyor. Sonrasında analizlere düzgün çıktıktan sonra bize zaten teslim ediyorlar. Biz vergilerini ödüyoruz, sonrasında da devam ediyoruz. Normalisht po thot Kosova e Karpatin më të madh shkaku që nuk po kemi probleme në transport i bim përmes aeroplanit edhe ato malen në doganë dhe i bëhen të gjitha analizat, paguim tatimin edhe kalon mas dhe ditë produkte. Mirë po Gjermanin pe kemi pak ma probleme dhe përshkon pak gjatë procesit dhe risat po transportohen, për atë arsye deshte apo s'deshte Gjermania po ka ma pak shqitje të produkteve për arsye se po i duhet me prit rand pak ma shumë. Si është edhe përgatitja e produktit e çajit, po thëmë kështu në këtë rast? Që duhet me pos kujdes gjatë përgatitjes, qka nështë ta nuk duhet me përdur shumë mujtë nëzitë, ose diqka ako gjasa që ja hupu me efektin gjatë përgatitjes, qka duhet me pos parasysh? Që një një pëllëshë nësëll, qokë se gjakë së olur mu, qokë mu, nësë olması gerekjo, dikkat e gjeklerimiz şeyler ne? Biz zaten bunu sayfalarımızda, Instagram sayfalarımızda ve web sitemizde de belirtiyoruz. Kesinlikle kaynar suyla yapıyoruz. Sonra tüketirken hafif ılık olarak tüketebiliriz ama soğuk olarak içmiyoruz. Ama önce kaynar suyla onun köpürmesini sağladıktan sonra, kahve ya da çay önemli değil, onun köpürmesini sağladıktan sonra hafif ılıtıp tüketebiliriz. Fillimisht çay ujin e vlojm dhe pastaj mundemi me qit në çay apo kafe. Edhe ato mundemi me pi maksimum e pak ma e vot me qenë. Për ndryshe duhet me qenë uji i vlum, ama jo me pi të ftoft. Po du me pyta, është edhe diçka tjetër betylin me qenë së është gjatë kohës në revizje mes Kosovës edhe Turqis. Është së është ambientu këtu në Kosovë? Ben burada olduğun için bu soruyu da sormak istiyorum. Kosova'ya gidip geliyorsun. Ne kadar alıştın Kosova'ya? Ya zaten şöyle söyleyeyim, orası benim kendi baba toprağım olduğu için ben bu işi yapmadan önce de Kosova'ya çok sık gidip geliyordum. Yani başkaları tatillerini belki İtalya'da yapmayı tercih ederken benim tatil için bile tercih ettiğim yerler Kosova toprakları oluyordu.
Ama şimdi işte bütün hayatım orada olduktan sonra işte evim, işim, ne bileyim arabam, her şeyim oradayken, sevdiğim insanlar oradayken tabii ki artık Türkiye bana çok cazip gelmiyor. Yaklaşık 3 gündür falan buradayım. Ne zaman dönebilirim derdindeyim. Buradaki işlerimi ayarlamam için yaklaşık bir 10-15 güne ihtiyacım var ama bunu daha ne kadar hızlandırabilirim diye gece gündüz uyumadan burayı bir an önce bitirip hemen oraya dönme derdindeyim. Yani artık benim hayatım Kosova diye düşünüyorum. Benim artık Türkiye'de çok duruşum yok gibi. Të kjo çështje adaptimit, fillimisht pasi që është adheu i prindëve të mi, nuk e kam pas problem se pa edhe para betoksit ka marrë dhe në Kosovë shpesh. Mirë po ta shikom me shpi, me punë, me njerëz të dashur, me makinë në Kosovë, edhe tash do me thonë kur e kam pas njerëz, kur kitë njerëz kanë bu pushime në Itali, apo dikon tjetër, të unë gjithmonë ka qenë ideja që shme shku ma shpejt me Kosovë, ta shikom dikon thuja se 15 ose 20 ditë që duan na mendajt në Turqi, mirë po keq ka po mendojnë në për momentin është kush që shmu këty sa më shpet në Kosovë. Edhe me sa kuptova dhe ushqime tona tradicionale i dënë shumë. Po, bizim anladığım kadarıyla hamur işlerimizi seviyorsun çok. Evet, aslında onlar bizim burada da yapılıyor. Yani sadece yemek için değil. Bizim kendi evimizde de zaten hep Arnavut olarak yaşadığımız için hamur işlerimiz, eğlentilerimiz, her şeyimiz tam. Ama orada beni çeken bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen seneler önce 57'de dönmüş dedelerimiz, babalarımız. Muhtemelen böyle bir manifest var zaten. Doğduğun topraklara, geldiğin, dedelerinin geldiği topraklara geri döndüğünde ruhun yeniden diriliyor gibi bir şey. Ben oradayken hasta olmuyorum, mutsuz olmuyorum. Yani keyifsiz olsam bile hemen geçiyor gibi. Ben orada mutluyum. Kjo çështje nuk e di ai përket vetëm brumnave, se na kemi jetu edhe ashtu gjithmonë si me qenë në Kosovë, kemi pas ushqimet e njëjta si të Kosovës, po nuk e di me që kanë dalë do me thonë gjyshrit tonë në 57-ën prej Kosovës, na shta ndikon edhe çështja që në momentin që vinë atë dhe të tyne, një na shumë ma sigur, një na ma rahat, edhe momentin edhe me qenë pak më zi shumë ajo kalon me njëherë. Ve belki de bütün akrabalarımın da orada oluşunun çok etkisi vardır. Camiye Lapı'nın orası, Trafo'nun orası, Drago'dan biliyorsun komple Prişne'nin birçok yerinde hep akrabalarım var. Belki o yüzden kendimi çok yalnız hissetmiyorum. Orada benim olarak görüyorum hala orayı. Kjo çështje mundet me ndikua dhe pasi që kam shumë mik në Kosovë dhe që dashamir, që shumë për atë arsye ndoshta edhe nuk po e një veten vet apo të pasigurt në Kosovë. Ta se pja fromi kështë dhe fundin nga dalë, cilë është mja betoj një porosit ndërsa që kështë do është për krejtë shqiptarët anë në bëndës që në duke nga po? Anu të rë, sëri gjenë një shej vardë, me mesajën vardë. Yani böyle bir anda düşündüğümde tabii ki yok. Ama Arnavut kadınlarına, direkt kadınlara söylemek istediğim tabii ki şu var. Önce en değerli biziz. Herkes kendi olarak çok değerli. O yüzden bazen evlendikten sonra kendini salmış birkaç Arnavut bayanıyla tanıştım. Onlara da şunu söyledim. Ben de eskiden evliydim. Ama eğer kendini salarsan hayatının sonrası güzel gitmeyecek. Bir süre sonra kendine ihtiyacın var. Herkes yanında olmayacak, kimse olmayacak ama bir tek kendin olacaksın. O yüzden yapmak istedikleri iyiliği önce kendilerine yapsınlar. Mesela kilo vermek gibi, işte mesela yeni bir işe atılmak gibi gibi. Önce kendileri için bir şey yapsınlar. Sonra biz mutluysak karşımızdakini zaten mutlu ederiz. Porosia vetme primeje nga ana ime është për femnat. Unë vetë kam qenë e martume, kam karastis edhe me dy femna që kanë qenë të martume dhe kanë shu vetën. Unë e kiqë ka du me i thonë, kitë porosia ja me vetë nësë për kitë femnat që me personi ma me vlerë në jetë, jetë ti. Pa qenë ti lumëtur nuk mundesh me e bo kërkon të lumëtur. Pa e pas të një punë të mirë nuk mundesh me e bo tjetërin. Pa e pas vetë besimin tonë nuk mundesh me e bo tjetërin të lumëtur. Për atë arsye, porosia ja me vetë mi është që femnat me e di që ma të vleshmet janë vetja e tyne. A, kjo është edhe porosia, kështu me bukur. Betuel, faleminderit shumë që ke qenë pjesë e jona sot. Unë shumë faleminder. Liridona, faleminderit shumë edhe ty që na e mundësove këtë intervistë.
së bashku sot me ne. Po besoj që kemi me u dëgjua dhe me u taku prap. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Yine görüşürüz. Faleminderit shumë, ju përshëndas. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Shikues të dashur, kështu edhe përfundon bisedën së bashku me Betyljen edhe me Liridonën, rreth produktit të tyre, produktit të Betyljit në fakt, i cila është një çaj i shëndetshëm për dobësim, e ne këtu do të shkëputemi, do ndjekim një histori dhe do rikthehemi prapë në studio.